Pas verifikimeve për djalin e familjes Kaçori, I cili aktualisht jeton jashtë vendit, policia e ka përjashtuar atë si objektiv të vendosjes së tritolit në Tiranë. Burime pranë uniformave blu thanë se autori ka ngatruar adresë në vendosjen e 400 gram dhe eksploziv, shpërtimi I të cilit shkaktoi dëme të konsiderueshme materiale. Policia nuk saktësoi se cili ishte shënjestër e sulmit edhe pse u dyshua për familjen Kaçori. Pasi pozicioni I vendosjes së tritolit në shkallët e katit të 5 ishte më pranë portës së tyre. Pas verifikimeve të gjitha familjeve të cilat jetojnë në pallat, hetuesit kanë përjashtuar mundësinë që eksplozivi të ishte vendosur për ta. Kjo dhe pasi nuk u gjet asnjë person me precedent të mëparshëm. Tritoli është aktivizuar me fitil ndërkohë që agresori I maskuar me kapele është filmuar nga kamerat e zonës pranë pallatit. Për identitetin e tij nuk ka të dhëna ndërkohë që policia po sekuestron pamjet të bizneseve të tjera, të cilat mund ta kem fiksuar. Ndërkohë për zbardhjen e ngjarjes, policia po verifikon dhe persona të tjerë, të cilët banojnë pranë zonës.